Nga ana tjetër ka një detaj tjetër që është anashkaluar. Mund të jetë nxjerr në prit Ervis Martinaj nga një femër në proces verifikimi. Tani këtu duhet fillojnë. Kush është femra? Se unë nuk kuptoj, po dalin në shumë skenare të personave të inkriminuar të botës së krimit. Gjithnjë femra të cilat rezultojnë të jenë kyç pastaj në kapjen e tyre. Qoftë nga pala kundërshtare, qoftë nga policia, po në këtë rast nga pala kundërshtare, pa përmendur emra ndoshta të rastit të fundit, meqense është përfolur edhe është thënë që është personazh i njohur, edhe ju vetë keni thënë, kam përshtypjen që është personazh i njohur. A mund të ndikoj deklarata, dëshmia, gjithçka di? E vajzës. Aq shumë sa për të gjetur çfarë ka ndodhur me të? Unë jam në vitin tim të 19 të punës dhe të gjitha rastet kur janë vrarë bosë të krimit, kur janë rëmbyer apo kur janë arrestuar, prapa tyre ka patur gjithmonë një femër. Dhe për gjitha këto raste disponoi materialet e nevojshme. Nëse kthehemi në rastin konkret, Ervis Martinaj ditët përpara se deklaroi i zhdukur ishte në shoqërinë e një femre të njohur. Po ashtu më herët Redian Raja, i cili akuzohet për atentatin tek mbikalimi i Shkozetit, ndodhe natën përpara krimit me një femër të njohur. Po të tregoj këtu raste pafund, hekur ambilla përpara se sa të vritej ose më sakt pak minuta përpara kishte komunikuar me partnerin e tij ose të dashur, nuk e di si mund ta quaj, pak minuta përpara se të ekzekutohej dhe ajo nuk arriti dot ta takonte. Pra, sa herë ka patur dhe me sa duket është postulat i njohur, ndonjëherë Lulzim Berisha dikur u arrestua në shoqërinë e një vajze. Pse i them këto raste, sepse janë rastet më kampione dhe të njohura. Ne kemi parë plot, janë dy lloj kategorisht që bosët e krimit mbajnë pranë vetes. Njëran janë femrat besnike, ata të cilat din gjithçka për ta, por nuk flasin, bëjnë burgun, mund të pranojnë nesër dhe të vriten, por nuk i nxjerrin asnjëherë. Dhe këtë e kam nga një dëshmi që unë kam marrë nga një prej bosëve më të fuqishëm të krimit në vend. E kam përdorur në një shkrim që unë kam bërë jashtë vendit, kam bërë një bursë për çështjet e trafikimit të drogës. Dhe femrat e dyta më vjen shumë keq, po e them kështu, janë ato femrat të cilat i konsiderojnë si eskortat, pra ata të cilat mund të kenë një flirt të shkurtër, mund të qëndrojnë pak kohë me ta, por nuk dinë asgjë rreth aktivitetit të tyre. Nuk e di në rastin konkret se në cilën nga këto dy kategori hyn vajza në fjalë. Nëse është një femër besnike, unë mendoj që mund ta ndihmoj prokurorin për të shkuar deri në fund çështjes. Nëse është një femër, një vajzë, sepse duhet të përdorim fakt edhe termat korrekt. Nëse është një vajzë e cila ka patur thjesht një flirt me atë që njihet si mbreti i lërave të fatit, unë mendoj që nuk ka çfarë të jap shumë prokurorisë. Në rastin konkret, prokuroris mund të jap detaje vetëm oficeri i arrestuar, sepse ai shfaqet në praninë e tij, shfaqet edhe të nesërme në praninë e tij. Po ashtu kemi një moment tjetër kur Ervis Martinaj ka shpëtuar i pa arrestuar teksa del nga i njëjti ambient ku banon dhe prokurori i përgjithshëm i Republikës së Shqipërisë. Ndiku tek zogu i zi, pra ndërkohë që ajo zonë presupozohej monitoruar dhe kjo është një këmban alarmi, me thënë drejtën, sepse të ikë një person i shumë kërkuar përpara syve të gardistëve, pra të jenë aty të gjithë duke mbrojtur banesën e prokurorit të përgjithshëm të vendit. Dhe aty të njëjtin vend të qëndroi një shumë kërkuar, domethënë imagjinoni se çfarë ndodh dhe çemërt i vë policisë së shtetit. Pra gjitha këto histori e bëjnë realisht duke Ervis Martinaj një ngjarje që do të mbajë shumë gjatë dhe do jetë në qendër të vëmendjes.